الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فلندريمت لفدريمت يان پر اللهن e madhruar Ate falenderojm dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojm Për shëndetjet janë për të dërguarin e ti të fundit Familjen e ti, shokët, si dhe për të gjithë besimtarët që ecin rrugës e ti deri në ditën e fundit. Të ndëruar shikues, Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja, shpëtimi, mirësia dhe begatia e Allahut qofshin mbi ju. Takohemi në vargun e emisioneve Perlat e Urtësisë. Hadithi për të cilin do të flasim përcillet nga sahabiu i nderuar Ebu Abdillah e Nu'man ibn Beshir, i cili thot se ka dëgjuar të dërguarin e Allahut të ke thënë, Innel halale bejinun, wa innel harame bejinun, wa bejnehuma umurun mushtebihat, la ja'lemu hunne këthiru minan nas, femenit tëka shubohat, fëkat istëbra e li dinihi wa irdi, wa men waka fi shubohat, waka fi l'haram, kërrae, jera haule l'hima, ju shiku e jerta afi, ela wa inne li kulli melikin hima, ela wa inne hima Allahi me harimu, ela wa inne fil gjesedi mudga, idha saluhat, saluhal gjesedu kullu, wa idha fesedet, fesedel gjesedu kullu, ela wa hiel kalb, rawahu l'Bukhari wa Muslim. Vërtet, e lejuara është e qartë, dhe endaluara është e qartë. Ndërmjet tyre gjenden gjëra të dyshimta. Shumë njerëz nuk i njohin. Kush ruhet nga gjërat e dyshimta, e ka mbrojtur fen dhe nderin e ti. Kush bjen në gjërat e dyshimta, ka rënë në të ndaluarën. Gjashëm me barion që ruan kopen e ti afër kullotës së ndaluar. Dhe në çdo qast, ka mundësi ti ik kopeja e ti dhe të kullot në kullotën e ndaluar. Çdo mbret ka një zonë të ndaluar për të tjerët. Zona e ndaluar Allahut janë ndalesat e ti. Vërtet, në trupin e njeriut është një organ. Nëse ai është në rregull i pastërt, i tër trupi është i tillë. Nëse ai është i prishur, i tër trupi është i tillë. Ai organ është zemra. Këtë hadith e transmeton Buhariu dhe Muslimi. Ky hadith është prej haditheve madhështore. Ka një vlerë të veçantë, një rëndësi të theksuar. Imam Ahmedi, Allahu e mëshiroft, kur flet për rëndësinë e këtij hadithi, thot se bazat e Islamit ngriten mbi tri hadithe. Në mesin e këtyre haditheve numëron edhe këtë hadith. Ndërsa Ibn Dakik el-Aidi, Allahu e mëshiroft, tregon për këtë hadith se është themel i rëndësishëm i legjislacionit islam. Ebu Dawud e Sijistani, Allahu e mëshiroft, e rendit këtë hadith në mesin e katër haditheve më të rëndësishme. Dhe këto shihet rëndësia e këtij hadithi. Pra Allahu i madhërisëm nuk i len njerëzit në huti, mirë po ju tregon atyre se e lejuara është e qartë, sikurse e ndaluara është e qartë. Gjithashtu ja u tërheq vërejtjen prej gjërave të dyshimta që shumë njerëz nuk i dinë dhe tregon për shenjtërinë e kufive të Allahut dhe si të tillë ata nuk lejohen të tejkalohen nga askush dhe përfundon ky hadith me zemrën që është një organ në trupin e njeriut që ka rëndësi të veçantë. Kur ai është në rregull, i tërë trupi është i tillë, dhe kur ai nuk është në rregull, i tërë trupi
e pason zemrën në këtë çështje. Fillimi i hadithit i dërguar i Allahut thot: vërtet e lejuara është e qartë dhe e ndaluara është e qartë. Në mes tyre ka gjëra të dyshimta që shumë njerëz nuk i dinë. Këtu vrem se gjërat ndohen në tri kategori. Në kategorinë e parë hynë gjërat e lejuara, pra halal, aja që ka është e lejuar. Në kategorinë e dytë hynë gjërat e ndaluara, aja që ka është haram, dhe në kategorinë e tretë hynë gjërat e dyshimta që shumë njerëz nuk i dinë, por ato nuk janë të dyshimta për të gjithë njerëzit, pasi që dietarët ata të cilët janë të thelluar në dije, i kategorizojnë gjërat e dyshimta ose në grupin e parë, ose në grupin e dytë. Çka ne kuptojmë me termin halal? Halal është çdo gjë që Allahu i madhreshëm e ka lejuar në librin e ti, ose i dërguar e ti e ka lejuar në sunetin e ti. Kurse me termin haram ne kuptojmë çdo gjë që Allahu i madhreshëm e ka ndaluar në librin e ti, ose i dërguar i ti, Muhamedi sallallahu aleyhi vësallam, e ka ndaluar në sunetin e ti. I dërguar i Allahut, Muhamedi sallallahu aleyhi vësallam, thot, çdo gjë që e ka lejuar Allahu në librin e ti, është e lejuar. Çdo gjë që e ka ndaluar Allahu në librin e ti, është e ndaluar. Ajo për të cilën ka heshtur Islami, ajo është e falur. Dërsa Allahu i madhrishëm, kur tregon për të dërguarin e ti, e përshkruan të dërguarin e ti në librin e ti, Kuranin familjart, thot, wa ju hillu lehumu të tajibat, wa ju harrimu alejhimu l'khabait, aj u alejan atyre të mirat, kurse u andalan të këqijat. Shembuj të halalit dhe të haramit janë të shumët, po e marim një shembull nga libri Allahot. Allahu i madhreshëm në surën El-Beqare thot: "Wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba." Allahu u alejon shitblerjen, kurse u ndalon kamatën. Pra shembull i lejimit dhe i ndalimit në Kur'anin familjar. Kurse shembull nga suneti i të dërguarit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është se a i tha, ari dhe mendashi janë të ndaluara për femrat e umetit tim, kurse të lejuara për meshkujt. Prej ajetit kuptuam, kur Allah i madhreshëm lejan apo ndalan diçka në librin e ti, kurse prej hadithit kuptuam, kur i dërguar i ti lejan apo ndalan diçka. Rreth çështjes e halalit dhe haramit, është më rëndësi të dihet se ai i cili vendos për diçka se është e lejuar apo është e ndaluar, është Allahu i madhreshëm. Dhe këtë autoritet nuk e gëzon askush tjetër përveç Allahut dhe të dërguarit e tij, pasi që i dërguari i tij çdo gjë që fliste ishte shpallje nga ana e Allahut të madhreshëm. Andaj Allahu i madhreshëm i qerton ashpër të gjithë ata të cilët mundohen ta përvetsojnë këtë autoritet që i takon vetëm Allahut të madhreshëm. Allahu thot: "Wa la taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhib hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi al-kadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhib la yuflihun." Mos i thoni gjuhës tuaj kur rran se kjo është e lejuar apo është e ndaluar, e në këtë mënyrë të shpifni për Allahun e madhreshëm. Me të vërtet, ata të cilët shpifin për Allahun e madhreshëm nuk shpëtojnë. Gjithashtu, është më rëndësi të dihet se Allahu i madhreshëm në esencë, në parim, i ka lënë gjërat e lejuara, përveç kur ekziston ndonjë tekst që ndalon. Argument për këtë është fjala e tij në librin Kur'anin familjar, ku thot: "Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a." Ai i cili për juve krijoi gjithçka ka në tokë,
Andaj, në esencë, gjërat janë të lejuara përveç kur ekziston ndonjë tekst nga burimet e shariatit që ndalon një gjë. Pastaj, Allahu i Madhërisht e njeh natyrshmërinë e njerëzve, e din se çka është e dobishme për ta dhe çka është e dëmshme. Andaj, e lejon çdo gjë që është e mirë dhe e ndalon çdo gjë që është e keqe. Allahu i Madhërisht në surën Al-Baqara thot: "Ya ayyuhan nasu, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wa la tattabi'u khutuwati ash-shaytan, innahu lakum aduwwun mubin." O ju njerëz, hani prej atyre të mira të cilat Allahu i ka lejuar, ka zbritur në tokë, e mos esni hapave të shejtanit, se vërtet shejtani është armik i përbetuar i juaj. Gjithashtu të çështja e halalit dhe haramit është me rëndësi të dim se Allahu i Madhërisht e ka qartësuar çka është e lejuar dhe çka është e ndaluar, dhe këtë e vrejmë prej pjesës së parë të këtij hadithi, mirëpo edhe prej ajetit kuranor ku Allahu i Madhërisht thot: "Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim." Dhe ne ty o Muhammed të kemi zbritur për kujtusin, sunetin, që tu aqartësosh atë që është shpallur prej shpallës, pra prej Kuranit, pra çdo gjë është e qartësuar nga ana e Allahut të Madhërisht. Gjithashtu i dërguari Allahu thot: "Ju kam lënë në një rrugë të bardhë, të qartë, nata e së cilës është sikurse dita e saj. Nuk devijon askush nga kjo rrugë përveç atij i cili vërtet është i devijuar." Pastaj i dërguari Allahut përmendë këtë hadith se mes gjërave të lejuara dhe gjërave të ndaluara gjenden gjërat e dyshimta. Urtësia e ekzistimit të gjërave të dyshimta është se Allahu i Madhërisht dëshiron që t'i dallojë ata të cilët posedojnë dije dhe ata të cilët nuk posedojnë dije. Ata të cilët janë të interesuar të njihen me dispozitat e Allahut e Madhërisht lidhje me gjërat e dyshimta dhe me ata të cilët nuk janë të interesuar për një gjë të tillë, pasi që gjërat e dyshimta janë të tilla deri në momentin kur hulumtohet rreth tyre, kur të analizohen, pastaj ato renditen ose në mesin e gjërave të lejuara ose në mesin e gjërave të ndaluara. Megjithatë, ekzistojnë mendime të ndryshme të dietarëve për kitazi me gjërat e dyshimta. Imam Ibn Hajeri, Allahu e mëshiroft, i përmend mendimet e dietarëve në lidhje me gjërat e dyshimta. Normal, këto mendime vijnë si rezultat i këndvështrimit të dietarëve sa i përket gjërave të dyshimta. Mendimi i parë është se gjërat e dyshimta janë ato gjëra rreth të cilave ka mospajtim të argumenteve në shqiptim të parë, pasi që në esencë nuk ka mospajtim të argumenteve, mirë po nga një herë në shqiptim të parë duken se si kur janë ato kontradiktore, mirë po kur të hulumtohet rreth tyre, kur studiohen, kur të analizohen, atëherë ky mospajtim largohet, pasi që të gjitha vijnë nga Allahu i Madhërisht. Mendimi i dytë është se gjërat e dyshimta vijnë si rezultat i mendimeve të ndryshme të dietarëve. Pra, dietarët mund të kenë në disa çështje mendime të ndryshme për një çështje të caktuar. Mirpo, kur dhe kjo vjen si rrjedhor e të parës, pra mospajtimi të argumenteve në shikim të parë. Mirpo prap kur të kthehem dhe të analizojmë argumentet ku ata e mbështetur, atëherë largohet edhe dyshimi. Mendim tjetër rreth gjërave të dyshimta është se janë ato gjëra të cilat janë të papëlqyera, pra nuk radhiten as në mesin e gjërave të lejuara, as në mesin e gjërave të ndaluara. Pastaj mendim tjetër është se janë gjërat e lejuara, domthonë bomba. Pastaj Imam Ahmedi i komenton gjërat e dyshimta si një përzierje mes gjërave të lejuara dhe mes gjërave të ndaluara. Pra, në esencë, ka mundësi të jetë diçka e lejuar, mirë po, mund të jetë përzier me diçka që ka është ndaluar dhe nuk dim cila është e lejuar dhe cila është ndaluar. Shkaqet që mësë shumëti shpijen të ajos që diçka të duket si e dyshimt,
janë mangësia në dituri, pra mos posedimi i dituris, dhe kjo në të njëjtën kohë është një thirrje për kërkimin e dijes. Pastaj, mangësia në kuptimin e gjërave. Pastaj, shkak tjetër është hulumtimi i dopt, hulumtimi i mangët, si dhe njëti jo i mirë. Andaj, kur të largohen këto pengesa, edhe gjërat e dyshimta renditen ose në mesin e gjërave të lejuara, ose në mesin e gjërave të ndaluara. Pra, kur besimtari posedon dituri, ka kuptim të mirëfillt të gjërave, i kupton gjërat në mënyrë të mirëfillt, gjithashtu hulumton, jep maksimumin në gjurmimin rreth gjërave të dyshimta, se a janë renditen në mesin e të lejuarave, apo në mesin e ndaluarave, dhe ka njët të mirë, ka qëllim të mirë, atëherë vije deri te largimi nga gjërat e dëshimta. Sidoqoftë, përderisa ato janë të tilla, atëherë i dërguari Allahut, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, na uzon që të ruhemi prej tyre. Thot, ai i cili mbrohet nga gjërat e dëshimta, e ka ruajtur fen dhe nderin e tij. Këto shohum rëndësinë e ruajtjes së fesë. Pra feja së bashku me nderin janë dy prej pesë domosdoshmërive që ka ardhur legjislacioni islam ti mbroj, ti ruaj mes porosive të tij. Gjithashtu kur besimtari ruan fen e tij, në këtë mënyrë i mirëmban raportet e tij me Allahun e Madhreshëm. Nuk zbehet autoriteti i tij dhe pozita e tij te Allahu i Madhreshëm. Rast nga koha e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se si është larguar nga gjërat e dyshimta, nga frika se mos ajo e dyshimta po është e ndaluar, është fjala e tij kur thotë se nganjëherë kthehem në shtëpi dhe gjej ndonjë hurme, dëshiroj të ha, mirë po kam frikë se mos është prej hurmave të sadakas, gjë që ka qenë ndaluar për të dërguar në Allahot, edhe e braktisi. Pra shembul nga i dërguar e Allahot, se si është ruajtur nga diçka që ka qenë e dyshimt, nuk ka qenë i bindur se a ka qenë gjë e lejuar apo gjë e ndaluar dhe është larguar nga ajo. Pastaj, hadithi i të tërguarit Allah thot dhe e ka ruajtur nderin e ti. Këtu shiet rëndësia e ruajtjes së nderit. Pasi që besimtari mbyll çdo rrugë e cila qon deri te paragjykimi të tjerëve, për arsye se ku jeton me një shoqëri që paragjykohet prej të tjerëve, atëherë jeta e tij është më e vështirë, më e rëndë. Për këtë edhe shiet rëndësia e ruajtjes së autoritetit të tij në mesin e besimtarëve, pasi nuk dëshiron Allahu që autoriteti i besimtarit të bie në mesin e besimtarve në një shoqëri të pastërt islame. Nga jeta e të dërguarit të Allahut kemi shembullin se si i dërguari i Allahut ka ruajtur nderin e tij, autoritetin e tij nga paragjykimet e të tjerëve. Tregohet për Safien, gruan e të dërguarit të Allahut, që e kishte vizituar të dërguarin e Allahut përderisa ai ishte në itikaf në xhami në Ramazan. Dhe pasi përfundon vizita, i dërguari i Allahut e përcjell. Afër tyre janë dy njerëz, të cilët në momentin kur vrejnë se i dërguari i Allahut është me një grua, atëherë ata largohen. I dërguari i Allahut i thret dhe i thot: "Kjo është Safia, gruaja ime." Ata thanë: "Ne nuk dyshojmë në ty, o i dërguari i Allahut." I dërguari i Allahut pastaj ju jep këtyre një mësim, i cili është mësim për të gjithë besimtarët. Ju thotë se vërtet shejtani esën në trupin e njeriut, sikurse gjaku që esë në përvenat e ti. Andaj i dërguari i Allahut nuk dëshiron që shejtani të luaj me këta dy njerëz dhe të inicion të ata dyshime në lidhje me të dërguarin e Allahut. I dërguari i Allahut vazhdon hadithin ku thotë se ai cili bjen në gjërat e dyshimta ka rënë në të ndaluarën. Ekzistojnë dy mendime të dietarëve në shpjegimin e kësaj pjese të hadithit. Mendimi i parë
është se ai cili ka rënë në gjërat e dyshimta, ka rënë në haram, ka rënë në të ndaluar, është se ai është afruar shumë afër haramit. Saqë përderisa ka rënë në gjërat e dyshimta, duke ditur se janë të tilla, ai në mënyrë graduale përderisa ja ka lehtësuar rrugën vetës për të rënë në gjërat e dyshimta, do të bije edhe në haram. Mendimi i dytë është se ai ka rënë në haram për arsye se gjëja e dyshimt, aq sa ka mundësi të jetë e lejuar, ka mundësi edhe të jetë e ndaluar. Pra, ka mundësi që të ketë rënë në haram të mirëfillt, andaj mosrujtja e nderit, mosrujtja e fesë nga ana e tij, dhe rënja në gjërat e dyshimta është rënja në haram. Për kësaj kuptojmë se njerëzit sa i përket gjërave të dyshimta ndahen në tri grupe. Në grupin e parë janë të gjithë ata njerëz të cilët ruhen nga gjërat e dyshimta. Dhe në këtë mënyrë ata mbrojnë fenë e tyre dhe nderin e tyre. Në grupin e dytë hynë ata njerëz që bien në gjërat e dyshimta dhe në këtë mënyrë ata kanë rënë në haram pasi kanë pasuar epshin e tyre, dëshirat e tyre dhe nuk kanë hurumtuar se a janë prej të lejuarave apo prej të ndaluarave. Këto gjërat e dyshimta kanë rënë në to dhe kanë rënë në haram, si dhe grupi i tretë janë ata të cilët kur para vetës kanë diçka të dyshimt, atëherë hulumtojnë rreth tyre. Nëse janë prej dietarëve, ata shikojnë argumentet nga burimet e fesë dhe i kategorizojnë këto gjëra të dyshimta në mesin e të lejuarave apo të ndaluarave. Kurse nëse janë nga masa e gjërë e njerëzve, atëherë për këto gjëra të dyshimta pyesin dietarët, ashtu si janë urdhëruar nga Allahu i Madhreshëm, fes'elu ehlet dhikri in kuntum la ta'lemun, pyetni dietarët nëse nuk dini. Dhe në këtë mënyrë ata u largohen gjërave të dyshimta dhe gjërat e dyshimta renditen ose në mesin e gjërave të lejuara ose në mesin e gjërave të ndaluara. Nëse janë të lejuara, pastaj ata i veprojnë, kurse nëse janë të ndaluara, ata largohen prej tyre. Dhe ky është grupi më i mirë. أشرف الأعراب والعجم خير من يمشي على قدمه باسط المعروف جامعة صاحب الإحسان والكرم تاج رسل الله قاطبة Takohemi në pjesën e dytë të emisionit për të vazhduar me shpjegimin e hadithit të pejgamberit sallallahu alejhi vesellem, vërtet e lejuara është e qartë, por edhe ndaluara është e qartë. Ndërmjet tyre ka gjëra të dyshimta. Kush ruhet nga to, ai ka ruajtur fenë dhe nderin e tij. Kush bjen në to, ai ka rënë në të ndaluarën. Pastaj dërguari Allahu thotë: "Ngjashëm me barion që ruan kopen e ti afër kullotës së ndaluar." Dhe në çdo qast, ka mundësi që të largohet kopeja e ti nga bario dhe të kullot në kullotën e ndaluar. Këto vrem se i dërguari Allahut merr shembull se si besimtari duhet të largohet nga gjërat e dyshimta për të mos rënë në haram. Pra, një ilustrim që ndodh nga i dërguari Allahut me qëllim që të qartësohet sa më shumë kjo çështje, pra çështja e gjërave të dyshimta. Për kësaj pjese të hadithit përfitojmë edhe një rregull që është shumë i rëndësishëm në jetën e besimtarit. E ajo është
marrja e masave parandaluse. Allah i madhreshëm kur flet për çështjen e imoralitetit thot në Kur'an: "Wala taqrabu az-zina, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila." Dhe mos ju afroni imoralitetit, se vërtet ai është një vepër e shumtuar dhe rrugë shumë e keqe. Allah i madhreshëm përveç që i ndalon besimtarët që të bëjnë imoralitet, ai i ndalon edhe t'i afrohen imoralitetit, dhe kjo që besimtari të mbyll çdo rrugë e cila mund të shpije deri te imoraliteti në këtë rast, mirëpo edhe deri te çdo ndalesë e Allahut në të gjitha rastet tjera. Pastaj dërguari i Allahut thotë: "Vërtet çdo mbret ka një zonë të ndaluar ku nuk lejohet hyrja të tjerëve. Dhe zona e ndaluar e Allahut janë ndalesat e tij." Këtu shihet shejtëria e kufive të Allahut të madhreshëm. Pra, besimtari në asnjë rast nuk i lejohet që ai të tejkalojë kufit të Allahut. Në shumë ajete kuranore, po edhe në shumë thënie të dërguarit të tij Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, e vrems shejtërinë e kufive të Allahut. Allahu i madhreshëm në surën Al-Baqara thot: "Tilka hududullahi fala taqrabuha." Këta janë kufit e Allahut, andaj mos ju afroni atyre. Kedhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun. Në këtë mënyrë Allahu i sqaron argumentet e tij për njerëzit ashtu që ata të jenë të ruajtur, të jenë të devotshëm. Nësa në potenjetën sure Allahu i madhreshëm thot: "Tilka hududullahi fala ta'taduha wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humudh-dhalimun." Këta janë kufit e Allahut, andaj mos i te kaloni ata. Kush i te kalon kufit e Allahut, ata janë këqëbërës, ata janë zullumqarë. I dërguari Allahut, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, merë një shembul shumë interesant ku përshkruan kufit e Allahut. Thot se Allahu i madhreshëm sjell shembul rrugën e drejtë. Në dy anët e saj ekzistojnë mure. Në ato mure ekzistojnë dyert të hapura. Mbi ato dyert të hapura gjenden perde. Dhe një këshillues i thret njerëzit: "Vazhdoni rrugën drejt dhe mos devijoni, mos trembloni." Sa herë që njeriu dëshiron të hapë ndonjë derë, atëherë këshilluesi i thot: "Mos e hap, se nëse e hap, atëherë do të futesh në të." Pastaj i dërguari Allahut përmend se çka është rruga e drejtë, çka janë muret dhe çka janë dyert e hapura. Rruga e drejtë është Islami. Muret janë kufit e Allahut të madhreshëm. Dyert e hapura janë ndalesat e tij. Kurse këshilluesi është i cili gjendet në zemrën e çdo besimtari. Me këtë shembull nga i dërguari Allahut shihet se sa të shenjta janë kufit Allahut të madhreshëm. Hadithi i të dërguarit Allahut vazhdon ku thot ai: "Vërtet në trupin e njeriut është një organ, kur ai është i përmirësuar, i tër trupi është i përmirësuar, kur ai është i prishur, i tër trupi është i prishur. Ai organ është zemra." Pasi Allahu i madhreshëm e përmendi çështjen e halalit, çështjen e haramit, çështjen e gjërave të dyshimta, gjithashtu rëndësinë e mos të kalimit të kufive të Allahut madhreshëm, përfundon me çështjen e zemrës. Pasi që besimtari me zemër të pastër e njeh, është në gjendje ta njohë atë çka është e lejuar dhe ta veprojë. Është interesuar ta njohë atë çka është ndaluar dhe të ndalohet prej saj. I njeh gjërat e dyshimta dhe largohet derisa të qartësohen, duke ruajtur fenë e tij dhe nderin e tij. Gjithashtu e din rëndësinë e kufive të Allahut dhe nuk i tejkalon ata. Këtu shihet se vërtet veprimi i të lejuarës, largimin nga ndaluara,
largimi nga gjërat e dëshimta derisa të qartësohen, respektimi i kufijve të Allahut janë argumente për qetësinë e zemrës së besimtarit. Zemra e njeriut i ngjason mbretit me ushtarët e tij. Nëse mbreti është i mirë, atëherë edhe ushtarët e tij do të jenë të tillë. Nëse mbreti nuk është i mirë, atëherë edhe ushtarët e tij do të jenë të tillë. Kështu është edhe çështja e zemrës. Në raport me veprat, nëse zemra është e pastërt dhe e shëndosh, atëherë edhe veprimet e njeriut do të jenë të tilla. Nëse ajo nuk është e shëndosh, atëherë edhe veprimet e njeriut do të jenë të tilla. Pra këtu shihet rëndësia që ka ky organ në trupin e njeriut. Dhe këtu shihet rëndësia që ka kjo pjesë e trupit, ky organ në trupin e njeriut. Dhe mu për këtë i kushtohet një rëndësi e veçantë në librin e Allahut të Madhreshëm, Kur'anin familjar. Të shumta janë ajetet kuranore që flasin për çështjen e zemrës. Allahu i Madhreshëm e përmend në Kur'an se për zemrën ka përgjegjësi dhe ajo do të pyetet para Allahut të Madhreshëm. Thot Allahu i Madhreshëm: "Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Vërtet, për të dëgjuarit, të pamurit dhe për zemrën, se cila prej tyre do të ketë përgjegjësi, do të pyetet para Allahut të Madhreshëm. Pastaj Allahu thot: "Dhalika wa man yu'adhdhim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub." Kjo, dhe ai i cili i respekton shenjat e fesë Allahut, kjo është devotshmëri e zemrave të tyre. Pra Allahu i Madhreshëm e përmend devotshmërinë e zemrave dhe e lidh këtë me respektimin e kufive të Allahut. Një zemër e devotshme është e gatshme që të shenjtërojë kufit Allahut të Madhreshëm dhe të mos i tejkalojë asnjëherë ata. Allahu i Madhreshëm në surën Kaf, kur flet për xhenetin dhe tregon se është i përgatitur për njerëzit e devotshëm, prej cilësive të njerëzve të devotshëm e përmend edhe këtë cilësi: men khashia rrahman e bilgajb wa gja e bikalbin munib. Aji i cili ka frig Allahun kur është në vetmi dhe vjen të Allahu, orientohet të Allahu me zemër të këthyër. Pra një zemër e këthyër të Allahu i Madhreshëm vepron aq ka është e lejuar, ndalohet prej asaj që ka është ndaluar, ndalet para gjërave të dyshimta derisa të qartësohen dhe respekton kufit e Allahu të Madhreshëm. Pastaj në po të njëjtën sure, Allahu i Madhreshëm, pra në surën Kaf, përmend shkatërimin e popujve si pasojë e tejkalimit të kufive të tij. Pastaj thot: "Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalb." Me të vërtetë në këtë ka përkujtim për atë që ka zemër. Pra ai që ka zemër merr mësim nga shkatërimet e popujve të mëhershëm dhe nuk tejkalon kufit e Allahut të Madhreshëm. Për ai që ka zemër të pastër të kthyer te Allahu i Madhreshëm. Pastaj dërguari i Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam tregon se Allahu nuk shikon në fizionomin e njeriut, as në pasojën e tij. Pra Allahu nuk shikon fizionomin tuaj e as pasojën tuaj, por shikon zemrat dhe veprat tuaja. I dërguari i Allahut këto tregon rëndësinë e përmirësimit të zemrave dhe përmend para veprave. Pra Allahu fillimisht shikon zemrat e njerëzve, pastaj veprat e tyre. Gjithashtu, zemra e besimtarit është e pastërt. Është e mbushur me dashurinë ndaj Allahut të Madhreshëm. E madhron Allahun e Madhreshëm. Ka bindje të palohashme te Ai. Është mbështetur te Allahu i Madhreshëm. Një zemër e tillë rezulton me veprime të duhura, me veprime të mira. Dhe këto vrem se nuk qëndron argumentimi i disa njerëzve se njeriu mjaftohet me zemër të pastër, pasi zemra e pastërt reflektohet në veprimet e pastërta
në veprimet e duhura, në veprimet e mira. Jetësimi porosive të Allahut, jeta në nënhijen e porosive të Allahut, është shenjë e pastërtisë dhe qiltërsisë së zemrës së besimtarit, dhe është shpëtim për besimtarin në jetën e kësaj bote, duke i garantuar atij një jetë të mirë, si dhe shpëtim në botën e ardhshme. Allahu i madhreshëm thot: "Jo me la yenfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." At ditë, pra për ditën e gjykimit, nuk do të bën dobi as pasuria e as fëmijët përveç atij që e takon Allahun e madhreshëm me zemër të pastërt. Dhe mu për këtë e shohëm se i dërguaj Allahot Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem i ka kushtuar një rëndësi të veçantë çështjes së zemrës, dhe transmetohen lutjet të ndryshme nga ai që Allahu i madhreshëm të jetë zemër të pastërt, të pastroj zemrën nga çdo gjë që mund të ndytë atë. Transmetohet se i dërguaj Allahot Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem sa herë që është nisur për xhami, për duave që thoshte në rrugën e ti, transmetohet edhe kjo dua: "Wa gjall fi kalbi nura, o Allah, më ndryqo zemrën time." Pastaj kërkonte mbrojtje të Allahu nga një zemrë që nuk ka frikë, pasi që ekzistimi frikës ndaj Allahut në zemrën e besimtarit është një garancë për mostekalimin e kufive të Allahut, për largimin nga ndalesat e Allahut të madhreshëm. Gjithashtu transmetohet se ai e lutte Allahun e madhreshëm me këtë dua: "Ya muqallib al-qulub, thabbit qalbi ala dinik." O ti që ndryshon zemrat, i rrotullon ato, përforcoje zemrën time në fenë tënde. Këto po i vjen fundi edhe emisionit ton, me shpresë se kemi kaluar mirë gjatë shpjegimit të këtij hadithi. Të shirojmë të përfundojmë këtë emision me një lutje kuranore, pra: "Rabbena la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahme innaka antal wahhab." O Zoti ynë, mos na lako zemrat tona pasi na juzove ato. Na dhuro mëshirën tënde, vërtet ti je dhurus i madh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Oh.